Shiko, kjo çështja për femrat, për vajzat dhe për gratë është disi më ndryshe. Ne meshkujt e kemi disi më të kollajt. Mendoj unë, Lori, nuk e di çfarë mendimi ke ti. Unë mendoj se meshkujt, sidomos në Shqipëri, janë më praktik. Po flas duke i marrë një përqindje mesatare, domethënë të meshkujve, sepse ka ato persona që janë, le të themi, disi më të dhënë mastilit. Edhe ato persona nuk po flas se kanë më të vështirë, por normalisht e kanë le të themi jo aq të kollajshëm për ta gjetur stilin e tyre këtu, edhe pse mundësit tani janë, edhe pse pas karantinës mendoj që shumë gjëra, domethënë unë mendoj se ka disa këndvështrime, sepse shumë persona e kanë gjetur veten duke qenë se çmimet janë ulur, në shumë gjëra e kanë pasur si prioritet këtë gjë, por disa të tjerë e kanë parë edhe si çështje rënie ekonomike dhe nuk kanë pasur mundësi që të investojnë aty, duke pas probleme edhe të tjera. Normalisht nuk e kanë parë, domethënë kanë munduar, janë munduar që të jenë më praktik. Për sa i përket, domethënë ka ulje çmimi përgjithsisht, pra flasim në nivel përgjithshëm se jo gjithë mund t'i fusim në një thesë, ka edhe një rënje të ekonomisë që përkojnë në moment gabuar me njëra tjetrën, kështu që edhe blerje më shumë, shpenzime më shumë nuk janë bërë. Nuk janë bërë. Jo, patjetër që ka ulje dhe ka ndryshim nga vitet e tjera. Normalisht, sidomos kjo fakti që ndodhi kur i thon në pjesën e stinës pranverës. Kjo i dha një kol, po le të themi stinës verës, duke qenë se shumë veta normalisht nuk duke pas atë idenë se çfarë do ndodhi, normalisht edhe nuk kanë guxuar të blejnë, siç e përmend dhe pak më parë rastet për t'u veshur ndoshta për një mbrëmje, për një diçka ose qoftë për plazh, normalisht deri para pak kohësh ishin me pikpyetje se çfarë do ndodhte. Normalisht kjo gjë mendoj se i ka hezituar disi le të themi njerëzit për të blerë. Kjo një arsye dhe arsye tjetër është që kanë thënë normalisht po mbajmë ato që ndoshta do kemi pasur vitin e kaluar edhe kanë ngelur më aq. Për sa i përket meshkujve flas, duke qenë se tash dhier nuk mendoj se janë aq shumë të dhënë saç mund të jenë femrat mbas pjesës stilit. Pjesa tjetër le të themi normalisht me aq mundësi sa ka patur, sot mendoj që momentin që je i dhënë mbas stilit normalisht e gjen atë mënyrën tënde, qoftë në një vend pak më ulët, qoftë në një vend pak më shtrenjt, për pasur qoftë edhe disa produkte sa për t'i pëlqejmë vetes tënde të reja. Që të mos themi që nuk kemi bler absolutisht asgjë këtë periudhë.